Demokratike të cilët janë shprehur qartë që nuk duan që Partia Demokratike të vazhdojë të drejtohet nga Lulzim Basha. Ata ka vendosur që drejtimin e kësaj partie deri në zhvillimin e zgjedhjeve ta marrë Komisioni i Rithemelimit. Dhe ne protesta do të bëhet për të çuar në fund se thuash vendimet e referendumit datës 18 dhe të kuvendit të datës 11 dhjetor që u zhvillua tek Air Albania. Faleminderit. Mirë, teksa janë duke folur edhe të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike, të cilët me sa duket kanë përfunduar edhe komunikimin e tyre me media. Këto janë në pamjet të tjera të drejtë për drejta në djathtë ekraneve tuaja, është Zoti Basha me disa prej gazetarëve të mediave të ndryshme. Ndërkohë, ka qenë një përpjekje radhës këtë herë e anëtarëve të forumit rinor të Partisë Demokratike për të bërë një mbledhje të radhës sipas tyre dhe kanë denoncuar faktin që edhe letra me simbolin e forumit që ata përfaqësojnë, pra forumit rinor të Partisë Demokratike, ishte hequr nga dera ku futeshin prantarët e këtij forumi në mbledhje të ndryshme që bënin në kushte normale, teksa kanë vendosur edhe disa parrulla, jo bunkerit diktatorit, PD Parti i Rinis dhe jo burg i sigurisë së lartë, jo pron e pengut, por seli e demokratëve. Këto janë disa prej në shkrimeve të shkruara në këto letra të stamposura në dyer dhe muret e selisë së Partisë Demokratike. Ndërkohë shohim dhe Zotin Basha në kafenen e brendshme të PD-s me gazetarët e medjave. Ndoshta më vonë do të ketë edhe një komunikim publik, kjo mbetet për tu parë, asgjë nuk është nuk ka të informuar nga zyra e shtypit e Zotit Basha. Megjithatë janë zhvillime të herpasershme ato në Partinë Demokratike, të cilat në këtë fazë pritet të kulmojnë me protestën e thirur nga jashtë quajturi rithemelimi, grupimi për rithemelimin e Partisë Demokratike në datën 8 janar ora 12 në ambjentet e brendshme, pra të oborit të selisë Partisë Demokratike, si një shenjë reagimi dhe proteste për ato se çfarë po ndodh në Partinë Demokratike, ku pjesa e mbështetësve të Sali Berishës bën përgjegjës së drejtë për drejtë Lulzim Bashën për mbylljen. Këtë herë jo në kuptim figurativ, por të drejtë për drejtë të dyerve me të blinduara sipas tyre, çka e pamundsojnë hyrje në kushte normale ashtu si kundër ka ndodhur në 30 vite, diçka denoncuar kjo edhe nga deputeti Aldo Bumçi pak më herët në komunikim me gazetarët, ku shkoi aty me deputetin Gjergj Trazimiri dhe antar të disa prej strukturave dhe degëve të Partisë Demokratike në Tiranë për mbledhje rutinë, por që u përball me atë që pam edhe ditën e djeshme. Zoti Basha duke di qetë në mirë do të